Partia Demokratike po inënshtrohet një procesi reformimi dhe riorganizimi. Në këtë kuadër, po zhvillohen zgjedhjet për drejtuesit e degëve në rrethe. Në një intervistë për Adrianet, Ardian Muka zbulon për herë të parë se ai do të garojë për të kryesuar Selim Blu të qytetit bregdetar. A do të jeni ju një nga kandidaturat për drejtuar Selim Blu të qytetit bregdetar? Po e merrni ju si televizion si anteprima, po unë kam plotësuar dokumentet dhe do jem një nga kandidatët për kryetarin e degës Durrësit. Ardian Muka mori pjesë edhe në zgjedhjet e 6 marsit si kandidat i Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike për të drejtuar Bashkinë e Dytë për Garancia në vend. Ai është antarësuar pra këtij subjekti politik në vitin 2007, ku vijon të jap kontributin e tij edhe sot.